Qera dhe ma për i thina ko që kam dhe në marë tjërshë. Intihai, gërë zulëm shëve dhe. Gërë zulëm dhe që dhe mëshalë bëshan të khukullë ma shumë, dhe mëshalë bëshan të rëna ma shumë, stasu dhe sturë për rëna ma. Ka mund që da si dhune guru, bja pare ke që këm dhe në për dëbani dhe blasphemy, pëmi elzam lagole, o alan ke da gë për kamra ke dhe pejambar kalima o arë se likëti. E go të ve që në gji, ku o shu gji, bilkul bëq ke deshë, sërë blidin të ke dhe, mas buqë sare o takla. Dhe ke bar-bar pe që këm dhe në dhe jam likëri di pinë dhe shpak barë.